Jo, se përmend, po se është shumë fjalë rënd. Edhe do produksioni për këtë duhet marrë masa. Shumë masa. Kajse unë do ta nxjem prime. Masa, masa si. Siç do marr edhe për ty atëherë, për ata që më ke thonë. Po unë sa kam rras më oj bie, humbë për mua. Mia, okay, çka ke mundsi mos flasësh? Kur të lodhesh, kur të lodhesh, kur të lodhesh, nuk lodhem kurrun. Thash, unë jam su. Në marr me njerëzit, ti e di shumë mirë. Jam su. Po të kemi parë, pra të kemi parë ta tha zotri jam fjalë. Të shohësh prime. Për çfarë prime? Të shohësh prime. Në këtë format, ej. Në këtë format gjallë, ho, jo si, jo si person, ja, si konkurent, si konkurent, jo si person, si konkurent. Se jemi shkollë, tregoj shkollën tate. Në zonja Soata, jo si person, kështu që, jo si zonjush, zonjush, respekto, për si konkurent, në këtë format gjallë, ho, gjallë, ho, në këtë format. Qa, gjallë? Të hajtë gjallë, të gjallë. Hai, si ke për të ongër shumë, hajde. Që shkëtash me ongër ti macën? Ke për të ongër shumë, valaj. Që shkëtash me ongër ti macën, shtu to. Hajde, hajde. Që shkëtash ti macën, me ongër, që shtu to, më sarro. Hai, se lëllet vetë e këzon, në e këzon, lëllet vetë e lëllet vetë. A, e këzon, pa. Lëllet rënë se mu ma thënë kjo. E këzon i vogër. Shkoj pasaj të krevati që coje, shkoj pasaj të krevati që coje, se kam nevoj. I bjen akina se s'ka mojnë... Po ti qa ke nevoj? Të fusi durët dikur? Jo, mund fu gjithë tjetër se... Për qa ke nevoj ti? Mund fu gjithë tjetër, pa më rak. Eh... Po do t'a provosh, hajtë shive përshin në jo, jo, valaj, ta kam lonë, ti kam lonë gjithë burët që jam tu. Gjithë, meri. O, s'ka marrë unë këtu për burë, oj bi. Unë s'ka marrë tu për burë. Ha, nuk e di për qa ke ardhe, s'm Ti jetë një cop e dështuar për mua. Pa, e shof. Edhe kam baruar filmi jo me mua. E shof, pra na i mirë është me mua. Jo, ti ju morë me mua, zemra. Ti po më fletë mua. Unë s'pët arras. Po më flasë kur më qojtë mua. Ti po më fletë mua. Kur më qojtë mua. Unë talëm kur flasë me ty. Ahi. Muzikë për veshët e mija. Normale se s'ta qëtë s'ke argumenta. Se për sharje e para ti po. Kjo është muzikë për mua. Je një cop e dështuar. Je tuk e më knaqë. Je i cop e dështuar. Po, knaqë, një gjoni, një gjoni. Je i cop fullerat. Shqiptarë të njoj, nuk është nevoje ti të regon shqiptarë zë kush jeti. Biles, unë po ullim që po mërë me ty. Kam ullë vetën në sa më s'ka. Kër më qojt mu zema, do mërë me ty. Kër së më qojt të vënë gjoni, gjoni. Suada, lodhu se do ikësh vetë, thash mos merë valinë gjemë. Yes, yes. Ta siguroj unë këta. Of course. Po, do të përcjellu në të dira, do të fshide me të shesë ku t'ikësh. Yes. Merë dhe të këshijat me vete. Yes. Ti e syrimi keqë. Kur mëse mu e syrimi keqë, kalon të ty. Kalon të ty, më vjen keqë. Pa. Më vjen keqë. Dë ditë të kam parë, kam prit vjetë e mu të hapjet e pa, dë ditë të kam parë. Zvjen se s'ke mole. Nuk vjen se s'ke mole. S'kam. Nuk e mole, zjatu jemi. Kam, jam. Zjatu kam. E, të shkë kjo plaka kra tjetër, do me mua fru, po tri largë zema se s'tri do t'afër, e kupto? Se më zëpam, zëfru. Të vjafër me të përdori qik. Me të përdori. Ate caj din ta se din, ate caj din ta se din. Vi me të përdori? Kur duhen përdori? Pa. E di vetë. Edhe mu kënë qojt mere me ty. Bravo. Unë ti më përdori mua, për që më ke përdori ti mua? Unë të bëra kure fjallë, do të ma dish falendrus, të bëra kure fjallë. Kuptoja, falendirit. Të hapa horizontin. Falendirit. Të hapa horizontin. Falenderoj, jam shumë falendrus e dhe i te jem. Të hapa horizontin edhe atë dit, unë të tala me ty duke thënë dil, bëja aty si kur shane, këpto ka që do. Falendirit dhe vëmendje, atë du. Ke horizontin e vogël të merësh me trokë. Vëmendje du, po ta thëmë ftyr. Po do si top, sot e ke dashur jot. I dashuri im, zemra, unë të dashurin ti me kam pas dhe jashtë. Të kam thënë 100 herë. S'kam nevoj të ta kam tu. Falem për vëmendjen. Okej, vëmendje do t'jap zemra për prap shqiptarët e din se kush jeti, kush jam unë. Pa, pikërisht. Pikërisht do t'a vërtetojnë. Pikërisht. Do t'a vërtetojnë. Pikërisht pra. Pikërisht, do t'a vërtetojnë kur dalësh. Po mirë me s'ka, po unë e di shumë mirë që bëjt jashtë për mua, unë e di shumë mirë. Bye bye, baby. Bye bye. Gënje ma shtrot dashnorë të ndej, dashnorin, qaj quet a i, jo mua, dashin. Po, mos përmen njëshës janë këtu, mos përmen. Mos përmen. Maj përgjesi për vetë. Mos përmen. Se të dojgjë. Mos përmen, po më djegë. Shumë qik me ujë, shumë. Më djegë. Shumë qik me ujë, shumë. Ti e një qëri kuatit.
Më fal, ti je se me ty po flas. Un, ti je çereku aty te. Më tregon ti më për atë. Shif ku është ai ku jeti. Më tregon ti më për atë. Ai më analizon mua se ai më shkon mua 24 orë, më analizon mua dhe analizon. Pa, analizon. Më analizon mua. Të tregon vetë ç'ai je. Ej, dashi më jep që 5 vjet mua. Ta tha vetë se kush je. Dashi, dash Nora Slani më jep që 5 vjet personalisht. Për fat keq të njohim. Na gera për pjesë, për fat keq. Pa mera, unë të thash ajë, unë gera për pjesë. Merrem me ty. Po ishat jo për shumë gjatë, ishat ajo për shumë gjatë. Kam varet e shoh. Do zoti jo për shumë gjatë. Na gera për pjesë. Për pjesën di kokë me kokë nominime, mua unë ta kërkoj tu. Akoma, je përsërishme. Do ja kërkoj të artistës. E përsërishme. Je gati me vajzë dashur të matesh me mua? Jo, s'jam gati. Ke mole vajzë dashur? Jo, duhet përgatitem pak. Paloju aty. Do të ushtrom pak. Do të ushtrom pak. Kaç? Do të shtrom pak. Unë merrem me ty vetëm kur kam vakt. Kur kam vakt unë merrem me ty. Po. Ti do të merresh me mua, e ke parë se sa kam varë fare, e ke. Mund të ikësh mos merresh me mua. Kështu. Mund të ikësh mos merresh. Mbretëresha femrave si kurorën nuk ja lëshon fron. Ka ra kurora, ta ka marrë unë. Kurorën e kam, ma kam vënë shqiptar të kurorën. Ta ka marrë unë kurorën. Femra, mua ma kam vënë shqiptar të kurorën. Kush ta ka vënë? Ata që më kanë ftuar për televizion. Ça kurore? Kur ta kuptosh atë timen ti. Ta kanë kur mua kanë. Të kanë marrë për skemat që bën. Kur mua më kanë. Për show jeti. Kur mua më kanë. Për clown jeti, për gallat. Më kanë thënë, ftojmë mbretëreshën e rrjeteve sociale. Mbretëresha e rrjeteve sociale. Ta kanë bërë qivin. Nuk e ka thënë një, ka thënë gjithë. Si që bërë qivin një kalamoni, një soj dhe ty. I soj. I soj. I soj. Po unë s'ja marë kur me televizor? Kur s'ja marë? Edhe unë rrjetë sociale kam marë. Edhe unë rrjetë sociale s'ja marë. Kujtës të agentit 007, veç ullet atje dhe jo vëshgon. Po mi me letë më vëshgoj, unë ato duhet më vëshgoj. Po lejë polici, lejë polici në bëj punë në vetë. Letë më vëshgoj. Isha ke rogë të mirë. E, pëse, kuj tha polici, mua fa të mirët. A ti, të ti, që ti? Pëse, zotë, unë pëfoli. Ti ishë polici? Jo, me unë pëfoli me kitchen, unë pëfoli me kitchen për ato të pëndërin. Do t'hidhet ajo. Mua se fa të mirë, e, kështë s'pëfoli, këtë palon. Balon. Mos balon ty, kujdes. Jo, jo, mu jo. Kujdes, apo jeni mësu me graju. Jeni mësu me graju, më marr me grasë, me burra. Jo, nuk shoh si gro. Nuk shoh si gro. Me burra, po normal si ka më të mëse burra, ton ta kam thon. E, e. Më të mëja. Jo, jo, më të mëja. O, me të dy, me të gjithë, më atë mon. O. Me të gjithë. Me të gjithë. Kush të doj? Po, atë të gjithë. Krejt mas te, e ti vje mas meje. Jo kujdes, përdenoni se era 2 të vlo. S'përmena gjo, mërë. Jo, jo, përmende mua tje, mund të ta them prime. S'përmena gjo. Me thonë prime që ke për ti. Thuje, mërë. Me thonë prime, me thonë prime. Po, thuje, mërë. Si thuje, po ti, po ti. O, thuje. Nisë, se s'du me. Thuje. A, bëndes dhe shka? Thuje. Bëndes dhe shka, në shmimi përfundimtor. Kushe fiton?